Mbrytet Durrësit kanë bllokuar dhe sekuestruar në port në dy raste mbi 30.000 pound. Sipas policisë, fillimisht nga kontrolli në mjetin tip Audi, që drejtoi nga 38 vjeçari me iniciale NM, në çantë janë gjetur dhe sekuestruar një sasi poundësh që nuk i kishte deklaruar më parë kur ka kaluar doganën. Edhe rasti i dytë është regjistruar më pas, kur personave me iniciale BM dhe FG, 32 vjeçë dhe 41 vjeç, ju janë bllokuar sërish një sasi poundësh të padeklaruar. Policia kufitare nuk jep detaje për shumën që është gjetur dhe sekuestruar, por burimet e besueshme kanë pohuar se bëhet fjalë për mbi 30.000 pound që janë bllokuar, respektivisht rreth 15.000 në rastin e parë, rreth 17.000 në të dytin. Ende nuk dihet nëse ky rast ka lidhje me njëri tjetrin, ndërsa dosja ka kaluar në prokurinë e Durrësit. Persona që kishin shumë të sekuestruara po ktheheshin nga Anglia, ndërsa janë marrë në pyetje për të deklaruar origjinën e shumës dhe janë liruar, ndërsa hetimet vijojnë. Kujtojmë që pak javë më parë në portin e Durrësit janë sekuestruar 3.4 milion euro në dy makina tip Toyota Yaris, ndërsa porositësit janë ende në kërkim.